Miratimi i buxhetit të shtetit për vitin 2024 dhe zgjedhjet e anëtarëve të rinj të qeverisë teknike mbeten prioritetet e deputetëve të Maqedonisë së Veriut gjatë periudhës para zgjedhjeve parlamentare dhe zgjedhjes së presidentit të vendit. Zgjedhjet parlamentare në Maqedoninë e Veriut do të mbahen me 8 maj së bashku me raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Raundi i parë për zgjedhjet e presidentit të vendit do zhvillohet me 24 prill në bazë të marrëveshjes përgjinës. Qeveria teknike formohet 3 muaj para zgjedhjeve dhe posti i ministrit të brëndshëm dhe i punës dhe politikës sociale, si dhe posti i zëvendës ministrit të financave, bujqësisë dhe administratës, i kalojnë opozitës në rastin konkret VMRO DPMNE-s. Marrëveshja e përgjinës, sipas së cilës parashihet formimi i qeverisë teknike 90 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve, ishte arritur me ndihmën e përfaqësuesve ndërkombëtar para rrëzimit të ish-kryeministrit Nikola Gruevski pas aferës së përgjimeve. Një model i këtij qeverisë është paraparë edhe në ciklin arshëm zgjedhor që do të garantoj zgjedhje të lira të pranueshme nga të gjitha partit. Formimi i qeverisë me socialdemokratë dhe Bashkimin Demokratik për Integrim në bazë të marrëveshjes arritur mes partnerëve të koalicionit në qeverinë e ardhshme do drejtohet nga kryeministër shqiptar i cili do të vijë nga rrallët e BDI-s e do të jetë Telat Xhaferi i cili aktualisht mban postin e kryetarit të kuvendit. Zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe zgjedhja e presidentit duhet të organizohen në përputhje me rekomandimet ose BOD-rit që duhet të inkorporohen në kodin e ri zgjedhor. Një gjë e tillë është paralajmëruar edhe nga kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski. Kodi i ri zgjedhor duhet të pësojë ndryshime në pjesën e financimit fushantës zgjedhore, përfaqësimit mediatik gjatë procesit zgjedhor, si dhe vëzhgimin e zgjedhjeve dhe procedurën e ankesave. Para deputetëve mbetet edhe zgjedhja e dy anëtarëve të gjykatës kushtetuese, një varg ligjesh që kanë të bëjnë me reformën në drejtësi si dhe menaxhimin e administratës në përputhje me rekomandimet e Bashkimit Evropian. Ajo që me sa duket nuk do të ndodhë janë ndryshimet kushtetuese për t'i dhënë mundësi Maqedonisë së Veriut të hapë kapitujt e antarësimit.